isha shumë femëror, por isha mashkull. Do më të mpo të më shikoj në portret, si që jam të kjo foto, që jam 13 vjeç aty, nuk mund të përcaktoj nga këmbët, nga krahët, gjymtyrët, fytyra, vetëm kur filloja të flisja, kuptoj që isha mashkull, kur ecja isha totalisht një femër, dhe që në atë mosh, i kisha qef quna dhe thosha hapur, dhe të nuk kam qenë i ndrydhur. Ka qenë fëmijëri e mbrojtur, e bunkerizuar nga katër individ, që ishte mamaja, babaj, gjyshja dhe gjyshja. Dhe ata më mbronin në katër kënde. Gjyshja dhe gjyshja nga babaj apo nga mamaj? Nga babaj. Nga babaj. Nga mamaja ishte tjetër histori. Kuptoj. Nga babaj vinte të gjithë kjo emancipim. E kuptojt dhe mamaja ishte ajo që më donë të shumë. Dhe mbaj mund një moment që një komshie i thot, o Hanko, i thot, që ke këtë djala vajz, i thot, qa është, djala po vajz? Mamaja këthet dhe unë e kuptoja kur ajo tensionohej dhe nervozohej. Se e këthen të kokën nga dal me ato kaqorelat e saj të bukura. Dhe i kthehet, dhe mbaj mund portretin e saj në profil, ku i thot është më mirë djalim, se i ka të dyja. Është më shumë, nuk është një, është dy. Shishi. Dhe ikën. Dhe që atëherë, kjo ka qenë një ndim për mua. Ka qenë një, si thua, një injeksion pozitiv për jetën. Për ta marë jetën dhe veten time, më me dashuri, më me guxim. Sepse dashuria e prindërve është ajo që o të vulos për mirë, o të vulos për keq. Nuk diskutohet. Sepse sot flitet për bullizmin. Po bullizmi fillon në familje. Dhe në qoftë se familja të përgatit fort ta përballosh bullizmin, bullizmi nuk është asgjë për ty. Ky ka qenë rasti im. Dhe kjo ka qenë fëmijëria ime ku unë lodroja dhe gëzoja, dhe ato lule që kam në dorë më mungojnë, nuk i gjej në Amerikë. I këpusja ku do në për qytet, vija në për Lëndina. Edhe, nuk di, do më thënë, janë emocione shumë, shumë të forta. Elton, si ndjeshe ti në këtë opinion, përse i përket pikërisht kësaj gjëndjes tënde, si ndjeshe ti në atë kohë, flasë në, ku fillove pak duke u rritur, që ndjesish kishe? Po ndjesha si, themin nga të pelena, si një sheleg i bukur, që më donte shumë mami, edhe më përkëdelte, dhe kur isha rreth saj, për mua nuk ishte as gjë tjetër kuptim. Ndjesha mirë nga ajo zonja aty. Dëshurie madhe ke marrë. Po, më donte shumë, më këndonte, çdo ditë më këndonte. E më quante, do me thënë, që fëmi kujtoj fjallën sheleg, më krahasonte me një sheleg. Shumë peshore, shpreh bukur e jugut. Po, edhe më donte, më përkëdelte, më puste. Në është akoma në... Po, mami jeton... Në kuri, në Tepelen? Në Tiran është. Dhe është me Alzheimer. A. Dhe unë jam... Asa unë edhe vlaj, vetëm ne të dy në një. Asa kejtë. është një tragedi tjetër. Si vjen jeta. Por unë përpiqem që ajo të jetë shelegja ime tani. Si më ngon gjasa, jam i bindur. Ajo është një ëngjël i bukur, është një dashuri e madhe. Edhe nuk. Do më thënë është e vetë mja që më jep kuptim, do më thënë për mua ajo është Shqipëria, unë e kam thënë gjithmonë. Për mua ajo është Shqipëria, është flamuri shqiptarë, është Shqiponja, është e kuqa e flamurit, është do gjë, është hëna që kam parë. Në fjallë bugra për janë yjet, është, nuk e di, është aroma e femrës, është gjdo modele që unë shikoj, gjdo ka qurelse modele që ecën para meje. Unë i adhuroj femrat, unë i adhuroj gratë. Në qofë se do të bëhesh armik me mua, dhuno një grua. Do me thënë, për mua gratë janë përëndi dhe e gjitha kjo vjen nga ajo. Nga shelegja. Sa i madhe. Dukesh që ke marrë dashuri dhe njësoj pa e kthejnë dashurin. Mos dhe më shumë. Po, babaj, jeton babaj? Babaj ka... Se tonë fjalla ndërojet. Babaj ka vdekur në vitin 2010. A, ka pas ka disa vite. Dhe këto janë sytë e ti. Dhe unë me të kam pas një marrëdhënie sa të vështirë edhe emocionuese,
edhe të bukur, po dhe shumë kërkuese nga anë e tij. Qofse mamaja më thoshte shelegu, shelegu, shelegu gjithë ditën, baba ishte ai i cili më përgatiste për një hap tjetër në jetë. Dhe më tha, okej, se unë shkova në vitin 91 dhe i thash, mua më pëlqen shoku klasës, më pëlqen qunat. Dhe ai pashë u tronditë, nuk është se kuptoshme. Pati një tronditje, sado që ai ishte një burrë shumë i kontrolluar. Dhe më thot, me biseda të gjata, disa ditore, ku më uli dhe më fliste dhe më thoshte, nuk ka asnjë gjë të keqe. Do me thënë, është thjesht më e vështirë. Pra, ty të duhet, më thoshte, që të mësosh shumë në shkollë dhe të bëhesh shumë i pasur, që të blesh lirinë tënde, sepse nuk do të doj asnjë tjetër, as nga motra, as nga vëllezërit, as nga kushërinë, siç e duam ne. Dhe ty do të keq përdorin, do të të hedhin, do të shajnë, do smuresh, do vdesësh. Dhe vetëmja mënyrë që ti të shpëtosh nga gjithë ky diskriminim, urrejtje, përjashtim, është ti të bëhesh i pasur. Dhe në këtë mënyrë do blesh lirinë tënde. Wow, çka këshillë. Po. Dhe ku kanë qenë diskutimet në moshën time të adoleshencës që ky është as mashkull, as femër, le të bëhet femër, thoshin ca kodoshër të familjes sime. Se kodoshlloku vjen nga ignoranca. Babaj më pyet, ti do të jesh mashkull, apo do të jesh femër? Dhe unë i thash, unë duat jem qunë. E më tha, e po, do të jesh qunë, duhet të mësosh se qunat blejnë, dhe qunat si ti e blejnë lirinë. Dhe tani e kuptoj çfarë ka thënë, dhe prandaj ja ka marrë sytë, sepse kur vdiq dhe ishte në arkivol, unë i bëra një foto të syve dhe ishin sytë më të bukur, dhe më të rënditës, sepse ishin sy që më flisnin dhe kisha edhe një buzëqeshje. Dhe isha i fundit që e preka. Më thënë, e para ishte gjyshja ime, një dashuri tjetër e madhe, dhe i fundit isha unë, një burrë i çuditshëm. Mund të them, baba im ka qenë shumë i çuditshëm, dhe i fortë. Ka përtypur shumë për të pasur një fëmijë si unë, në ato vite. Kjo këshilla e lirisë, e blerjes lirisë që ka shumë po, se ti pastaj mbarove shkollën e mesme në Tepelen, mos ka Tepelen, po. Dhe universitetin ku si rodhi se nuk ka qenë dashje thjesht rrugtimi, sepse unë isha edhe artist, shkoja poezi. Dhe kjo që babi thoshte çfarë është kjo, aktrim. Po ti mori një edukat shumë të fortë ekonomike, biznesi, po, këtë që diunë të paktën po, kur jemi takuar bashkë në ato vite. Po. Dhe bërë hunter një pari këtu, pa, ishte gjë shumë e suksesshme. Unë vazhdova shkollën për inteligjencë artificiale, për inxhinieri kompjuterike. Në Kipro, mos nga në Kipro. Në Kipro. Dhe pastaj vazhdova me shkollimin tim në Shqipëri, për sa i përket shkencave ekonomike. Por që ndërkohë e kisha marrë drejtimin e biznes bërjes. Do të thonë unë këtë kishte suksesë këtë. Ishte evidente tek ty, faktikisht. Dhe e mbaja mend, gjithmonë, thosha, do bëj atë që më tha babai, do përpiqem të kem një punë të mirë, të kem para, që të jetoj i lirë. Po kur erdha pas shkollës në Tiranë, se unë nuk kisha jetuar në Tiranë, unë jetoja në Tepelen, nga një fëmijë mbrojtur nga prindrit, kur u ktheva në Tiranë nga shkolla, gjeta një realitet krejt tjetër, nuk kisha para. Dhe më thënë, mbaj mend që kisha aq pak para sa duhet vendosja të blia një sapunë apo bukë. Dhe unë bleva një sapunë se kisha intervistë të nesërme, intervistë pune. Dhe kam lënë shumë gjëra nga rinia ime pa bërë në ato vite, vetëm që ti isha i sukseshëm. Por ja që tani, ja blejti. Ja blejti vërtet. Tu në këtë foto jam me në 8 vjeçare, mund të kem që në klasë të 7 apo të 8. Dhe që atëre me shoqet e mia i pia mbi makina, stilohesha, rregulloja vetë flokët e mi. Që i po kishe atere, këta. Po. Kemi pasur në një fotografe, Sonja, mamaqi, e cila ishte e persekutuar në Tepelen. Nga kino studio erdi në Tepelen. Dhe unë sa e shikoja, teta Sonja, më bëj një foto. Do me thënë dhe Sonja mund të konfirmoj që fëmi, ndosha modelingu ka qenë një ëndër në sirtar, se doja të fotografohesha pa fund. Doja të kisha foto.
Edhe i rregulloja vet bluzat, i hiqja në një thek, në një fije, ose i vija në një marke qepja vet, se bënim atëre, bënim me pundore në klasë. Pundore, po. Edhe i qepja vet, vija një markë tjetër. Kanë qenë vite shumë të bukura, me shumë emocion. Po gjatë kohës që bëje, që kështë agjensinë e suksesit punësimit në Tiranë, këto pasionet e tua të modelingut ishin më të fshehura, apo i bëje pak me orar më të reduktuar, themi? I bëja më pak të më të pranueshme për realitetin shqiptar të atyre viteve. Pra nuk ishte shumë e kollajshme në Tiranë. Po, modelohesha në një mënyrë tjetër, që do të thotë mbaja i lek, të veçantë. I rregulloja vet, i kombinoja ngjyrat,